Bledhja e radhës e Këshillit të Bashkisë Vaudejës përveç miratimit të ndihmës ekonomike dhe paaftësisë ka pasur një pikë të veçantë, ato të miratimit të prioriteteve për pjesën e mbetur të vitit. Edhe pse me një buxhet jo shumë të madh dhe në vështirësi të mëdha ekonomike, kryetari i Bashkisë Vaudejës Zef Hila u shpreh se administrata e bashkisë po punon për implementimin e disa projekteve, të cilat në bashkëfinancim me Bashkinë Vaudejës do të jenë në shërbim të komunitetit. Do përpiqemi që të përcjellim një mesazh që qytetarët do të jenë ato që do të njoftohen për të gjitha llojet e aktiviteteve që do të jenë të pranishme jashtë buxhetit të qeverisë shqiptare, por falë dhe donatorëve dhe do jenë të parë që do të informohen. Gjithashtu duhet njoftoj shillin këtu zoti kryetar, sepse një projekt me japonezët tashmë po zbatohet në Bashkinë e Vaudejës dhe në shkallë kombëtare janë 3 nisi ose 3 bashki. Pra nga 61 bashki që janë në shkallë kombëtare, bashkia jonë është e përzjellur nga qeveria japoneze me një grant që sapo ka fillu implementimin e këtij projekti. Ne do fillojmë nga kanalizimi i ujeve të zeza, sepse nuk ka absolutisht asnjë lloj kuptimit që ne të merremi me një asfaltim në një kohë që pas një periudhe të shkurtër edhe herë fillojmë prishjen e rrugëve. Unë ju falenderoj edhe njëherë sinqerisht për bashkëpunimin, për angazhimin dhe për mesazhin që unë marrë në përmjet banorëve. Këshilltarët e pranishëm kanë miratuar në unanimitet të gjitha pikat e rendit të ditës, duke hapur rrugë, jo vetëm ndihmës ekonomike, por edhe projekteve të cilat janë paraqitur në këshill, për të marrë dritën në jeshile dhe për të marrë formën e zbatimit.